Na duhet më sjell ashtu si është edhe kushtetuta. Ai është toka e Kosovës, na jem zotërit e saj, njerëz që banojnë në Kosovë kanë të gjitha të drejtat, gjithmonë ka qenë ajo, për atë nuk po shoh pse mua çaru puna për pa kur gjohë. Ju të kanë qenë në organ, kanë pas gjyqet, kanë pas komunën, pse i kanë rëshu, ne të mendojnë ata vetë. Nëse dojnë më rënu këtu, urnoni, na jem gjithë më kemë në, kjo toka është të gjithëve. Toka nuk është asë e ty, asë e është e Zotit, kush banon e ty në është. Po, vetë fakti që jenë organizu zgjedhjet, përfundimi është ditë. Në më përfundimi ka qenë kë, cili ka ndodhë, po më ndaj kërtarët në deshë në këj funksionin cilin e kanë fitu, me pak vota, po e kanë fitu, do më thë kanë qenë zgjedhe. Dhe faktikisht ato zgjedhe kanë qenë edhe të pranune, kushtimisht. Faktisht që kanë qenë të pranune, ata përfundimi u ditë,